Ditë më parë, televizioni Syri pati raportuar lidhur me gjendjen e varrezave në Mej të Gjakovës për të cilën qytetare familjar kanë parashtruar ankesa. Duke qenë se mirëmbajtja kompleksit memorial në Pej është nën Agjencinë për Menaxhimin e Monumenteve dhe Komplekseve Memoriale, ne kemi kërkuar nga ta përgjigje se si planifikohet të bëhet mirëmbajtja e varreve dhe hapësirave gjelbruese për rreth. Nga ky institucion përmes një emaili, shkurtimisht ne janë përgjigjur se kontrata për mirëmbajtje është nënshkruar, pa dhënë datë të sakt se kur do të bëhet pastrimi. Me këtë shkres, po ju informojmë se kontrata është nënshkruar për mirëmbajtjen e memorialit 27 prilli, Meje Gjakov. Ekipi ynë ka qëndruar edhe sot gjatë ditës në kompleksin memorial në Mej për të kuptuar që situata aty vazhdon të mbetet e njëjtë.